Qarku i Beratit është vënë prej kohësh në hartën e zonave problematike të kultivimit të lëndëve narkotike, ku kryesisht fshatrat e thellë të Skraparit janë përvatër e kultivimit të lëndëve. Vetëm një javë më parë në fshatin Lapan u sekuestrua një sasi prej 1 ton kanabis sativa, ndërkohë që dhe shumë fshatra malor të Beratit njihen si pika të nxehta të kultivimit. Për të parandaluar çdo rast kultivimi, Drejtoria e Policisë së Qarkut në bashkëpunim me institucionin e prefektit ka organizuar dje një takim rajonal ku kanë marrë pjesë kryetarë të njësive vendore, kryepleq, përfaqësues të institucioneve të ndryshme ligjzbatuese, si dhe drejtori i rendit publik në Drejtorinë e Policisë së Shtetit, drejtuesi i parë Gjovanin Loka. Prefekti i Qarkut të Beratit, zoti Fadil Nasufi, vuri theksin mbi trajtimin e fenomenit të kultivimit të bimëve narkotike si një proces ku duhet të marrin pjesë të gjithë shoqëria. Pra jemi këtu, jo thjesht për të bërë apelin e radhës, për një fenomen shumë të paratur dhe shumë dominus në shoqërinë shqiptare, dhe nuk është një fenomen që i takon një strukturëve për të cilën ju jeni të mirë informuar që veç detyrave të tjera, policia e shtetit është marrë për ditë me identifikimin e parcelave dhe asgjësimin e bimëve narkotike në të gjithë territorin e Shqipërisë. Nga sot e tutje, ky aksion është një luftë frontale e të gjithë strukturave të shtetit. Dhe nga sot e tutje, në logon Shqipëria pa kanabis, fillon ndëshkimi dhe zbatimi i ligjshmërisë për cilin do që kultivon, për cilin do që trafikon, për cilin do që konstaton, për cilin do që ka përgjegjësi me ndërtimin e territorit, që nga niveli i plakut të fshatit, që nga fermeri që ka në administrim sipas ligjit tokën e vet, që nga biznesmeni që ka biznesin në linjën e agrobiznesit, që nga strukturat që bëjnë kontrollin e territorit, institucionet që menaxhojnë taksat, doganat, institucionet dhe inspektoriatet që kanë poshtë shtetin, sipas ligjit. Drejtori i rendit publik në Drejtorinë e Policisë së Shtetit, drejtuesi i parë Gjovanin Loka, në fjalën e tij shprehu vlerësimin për këtë takim dhe theksoi se është domosdoshme një bashkëpunim me efektivat në të gjithë strukturat e administratës shtetërore, agjencitë e tjera ligjzbatuese, duke vlerësuar drejt rëndësinë e këtij fenomeni, jo vetëm si aksion policor, por si një aksion kombëtar me synimin e qartë që të mos lejohet kultivimi i bimëve narkotike. Në këtë luftë jemi mbështetur dhe kemi punuar bërësisht dhe me partnerë ndërkombëtar, me Policinë Italiane dhe Guardia e Financës, të cilët do të jenë të pranishëm edhe këtë vit në vendin tonë. Në kësaj pune, gjatë vitit 2016, në të gjithë territorin e vendit janë evidentuar 5205 parcela të kultivuara me bimë narkotike dhe janë regjstruar 2.336.250 bimë narkotike. Nga analiza deri tani konstatojmë se pa informacione, pa një organizim të plotë dhe pa koordinim të veprimeve nga strukturët e specializuara nuk mund të bëhet mundur realizimin e objektivave për parandalimin dhe goditjen e kultivimit të bimëve narkotike. Por kjo arsye është domosdoshme një bashkëpunim efektiv me të strukturat e administratës shtetërore, agjencitë e tjera të zbatimit të ligjit, duke vlerësuar drejt rëndësinë e këtij fenomeni, jo vetëm si aksion policor, por si aksion kombëtar me synim të qartë për posejuar kultivimin e bimëve narkotike. Të nderuar pjesëmarrës, Qarku Beratit ndërvitet një ndërzonë me risë pesë për kultivimin e bimëve narkotike. Pavarësisht se gjatë vitit 2016 nga Policia e Shtetit janë marrë dhe zbatuar masa konkrete për parandalimin të goditjen e kultivimit të bimëve narkotike, konstatohet se gjitha qarket ka rritje numri bimëve narkotike të evidentuara zgjestuar krahasim me vitin 2015. Konkretisht në Drejtorinë Vendore Policisë Berat janë evidentuar 43.339 bimë narkotike, një pikë të më shumë se sa në vitin 2015. Qarku renditet një rrjeti në nivel kombëtar për sa i përket kultivimit të bimëve narkotike. Për nga niveli zgjuarshmërisë veprave penale, kultivimi i bimëve narkotike krahasim me qartet e tjera, Drejtoria e Policisë Berat paraqitet në nivel ndërkombëtar me një zgjuarshmëri 48.9%. Gjatë vitit 2016, në Qarkun e Beratit janë evidentuar 47 raste kultivimit të bimëve narkotike me 75.669 bimë narkotike dhe janë zgjuar ose 3% të numrit total të bimëve të zgjuar në nivel kombëtar. Janë identifikuar 38 autor, nga këta 27 arrestuar ndaluar, 6 hetuar gjë e lirë dhe 5 shpallur në kërkim.
Ndërsa drejtori i policisë vendore të Beratit, drejtuesi i parë Fatmir Lleshaj, në fjalën e tij theksoi se parandalimi i lëndëve narkotike nuk është vetëm detyrë e policisë së shtetit, por një detyrë e përbashkët mes punonjësve dhe institucioneve vendore që i ngarkon ligji, agjentit ligjzbatuese dhe të gjithë ata që duhet të respektojnë ligjin. Gjatë vitit 2016, në qarkun e Beratit janë evidentuar 47 raste kultivimi me 75.669 bimë narkotike të asgjësuara. Janë identifikuar 38 autorë, nga të cilët janë arrestuar 27, ndaluar 6, hetuar 105 dhe 3 shpallur në kërkim. Gjatë vitit 2015 janë evidentuar 24 raste kultivimi me 32.330 bimë narkotike të asgjësuara, janë identifikuar 66 autorë, 20 të arrestuar, 12 të ndaluar dhe 14 të shpallur në kërkim. Kultivimi dhe përdorimi i lëndëve narkotike është një problem që shkon përtej policisë shtetit. Është një problem i shoqërisë në tërësi që kërkon një ndërthurje bashkëpunimi ndërtuar në themele besimi midis policisë, aktorëve të tjerë dhe komunitetit. Ky problem është mjaft delikat dhe kërkon një bashkëpunim ndaj dhe drejtues e strukturave janë angazhuar maksimalisht duke bërë pjesë e planet të masave të marra me njëherë pasi është bërë klasifikimi i zonave në bazë të rrezikut. Të nderuar pjesëmarrës, me gjithë punën e bërë nga ana e policisë dhe strukturave të tjera të cilat kuadri ligjor i ngarkon me detyrimin në luftën kundër këtij fenomeni, që kjo luftë të jetë efikase dhe konsekvente, lind si domosdoshmëri, ndjekja e detyrave të përcaktuara në plan veprimin për parandalimin dhe goditjen e ndajisë kriminale të kultivimit të bimëve narkotike për vitin 2017. Në këtë plan veprim shtjellohet në mënyrë të qartë ndërtimi i strategjisë kundër kultivimit për vitin 2017, mbështetur në përvojat e mëparshme të bashkëpunimit midis institucioneve, komunitetit dhe përcaktohen fazat që do të ndiqen për realizimin.